Përshëndetje shikues të nderuar dhe mirësjogjemi edhe me këtë emision të tonin dhe të juën gjithsesi provita edhe atë drejt për drejt si edhe zakonisht. Sonte, ne do mundohemi që me bashkë biseduesit tanë të flasim ose të themi të zhvillojmë një bisedë që ndryshe deri voni quanim si një farloj retrospektive, do të flasim për atë se si kaloi ky vit, por fatkeqësisht prapë do të përqendrohemi në temën COVID-19 dhe eventualisht se çfarë na pret këto muaj të e dimrit në aspekt COVID-19 por edhe llojeve të reja të këtij lloj virusi siç është edhe Omikroni, që fatmirësisht deri tani ende tek ne nuk kemi ndonjë rast të detektuar, por për këto dhe gjithçka tjetër që na merr mendja neve dhe bashkëbiseduesve tanë do duhet të qëndroni me emisionin tonë të sotëm, duke filluar ati prezentojmë domethënë edhe bashkëbiseduesit tanë, të cilëve gjithsesi se ju falemndroj që zakonisht kur i ftoj edhe vinë në emisionin. Provita shkojmë me doktor Besim Zeqirin, sipas profesionit specialisti ORL-s, por kësaj radhe dhe kohëve të fundit drejtor i Qendrës së Shëndetit Publik Shkup. Mirëseherë, doktor. Mirëse gjeta. Dhe si zakonisht, kur kemi nevoj për mikrobiolog nga Instituti Shëndetit Publik, doktor Dugagjin Osmani, me cilin gjithashtu do të flasim për atë se cilat janë ingerencat e këtij instituti, çfarë ky institut ka bërë gjatë gjithë kësaj kohe, sa doktor Dugagjini bashkë me kolegët e tij është munduar gjatë kësaj periudhe të pandemisë dhe gjithsesi mbasi jeni edhe përgjegjës i repartit ose sektorit të mikrobiologjisë pranë Institutit të Shëndetit Publik. Ndoshta juve do ju kursej nga ca pyetje siç janë ato për buxhetin e për testet kemi, s'kemi edhe pse s'kemi, se normal nuk jeni përgjegjësi siç është edhe drejtorin këtë rast të institutit të ose në fakt qendrës së shëndetit publik Shkup. Doktor, do filloj me ju, doktor Osmani. Instituti Shëndetit Publik, por kemi edhe 10 qendra në qytete tjera, për pos kësaj që është në Shkup, që është disi një institucion pak më i veçantë, por a mund të na sqaroni një dallimin fillimisht të shkurt rreth Institutit Shëndetit Publik dhe këtyre qendrave, ose thënë më saktë qendra e shëndetit publik në Shkup, ku që të dy institucionet raportojnë për gjendjen vend, bëjnë analizat e njëjta e kështu me radhë. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Instituti Shëndetit Publik është një në Republikën e Maqedonisë së Veriut, dhe ekzistojnë, siç e përmendë, 10 qendra të shëndetit publik, të cilët i mbrojnë regionet të caktuara në Republikën tonë. Nësa qendra e shëndetit publik të Shkupit, me qenë se Shkupi është qytet i madh dhe me banor mjaft, është qendër e cila përfshin vetëm qytetin e Shkupit. Instituti i Shëndetit Publik i takon nivelit terciar, edhe është organi parë këshillues dhe hartues i strategjive, i cili punon në të mirë të Ministrisë së Shëndetit. Me ligjet të posaçme janë të përshkruara detyrat dhe obligimet edhe të Institutit të Shëndetit Publik, edhe të qendrave të Shëndetit Publik. Pra është rrjeta e cila përfshin kujdesin apo shëndetësinë preventive, që në këto dy vitet e fundit u pa shumë mirë roli edhe institutit edhe gjitha qendrave. Pra, fillimisht në parandalimin, edhe më vonë me menaxhimin, edhe me, si themi, shtjellimin apo zgjedhjen e krizave shëndetësore, siç ishte dhe siç është ende Covidi, apo edhe nga agjent tjerë të cilët janë të kategorizuar si shkaktar, të cilët cenojnë shëndetin kolektiv. Po, ne kemi edhe shumë çështje tjera të cilat dalin domethënë si obligime të Institutit të Shëndetit Publik, nga se ju jeni ata që çdo ditë raportoni normal të dhënat i dërgonin ministrin, ministria domethënë i jep gjitha dhënat që kemi të bëjmë me gjendjen momentale të shëndetit të publik, por të nalemi tani tek drejtori i qendrës së shëndetit publik Shkup. Drejtor, për buxhetin do ju pyes pakës më vonë, se i adolet apo jo, pa të të mjetet të mjaftueshme për t'i bërë gjitha ato analizat të cilat i bëni dhe i kryeni, qka ju mungoj, qka bët, qka nuk bët e kështu me ratë, por për fillim, si do i kishit komentuar ju gjendjen me COVID-19, fatmirësisht thamë, Omikron nuk kemi, por për atë doktor Dugagjin Osmani do shta do na sqaron pakës më detajisht. Instituti Qendra e Shëndetit Publik. E vizituam neve, fakt më vonë do i dëgjojmë edhe kolegët e juaj, por jeni drejtor.
Pyetja bët... apo jo ditëve më shumë shtjellohet se të gjitha, edhe jo vetëm këtyre dy ditëve, por muaj të tërë në kalim, po besoj edhe fund viti, festat e fund vitit, muaj janari kështu me radhë. Unë vlerësoj se po kalojmë një situatë të qetë lidhur me numrat e rasteve pozitiv me smundjen COVID-19. Kjo nuk do të thotë se ne duhet të ti relaksojmë masat dhe të lirohemi, sidomos në aspekt të grumbullimit në hapësirat të mbyllura. Unë besoj se do të diskutojmë edhe më të tjenë emision, kjo do të jetë akcenti kryesor, mendoj, i emisionit. Duhet të jemi shumë të kujdesshëm në evitimin e grumbullimeve, sepse vijnë tash festat e fund vitit, e vitit të ri, e kështu me radhë, dhe edhe ardhja e gurbeqarëve, që do të vijnë për jashtë, rritet mundësia e qarkullimit të virusit, e importimit kushtimisht prej vendeve të jashme, po edhe mundësia e kontakteve, edhe familjare, edhe festave, e kështu me radhë. Përsëri, po them, kalojmë një fazë pak më të qetë në raport me rastit pozitive që raportohen, edhe me hospitalizimet. Ajo është shenjë mirë se spitalet janë në kondicion të mirë dhe ta shpyqja tjetër që do të ditë... Ju pyqja tjetër unë dojë ndërhyp, se atëherë ambulancat janë përplot me pacient, gjëtë cilën e kam parë dhe me sytë e mi dhe të thotë, isha në përca ambulanca, absolutisht, ambulancat janë përplot me pacient qoftë fëmi, qoftë të moshave të ndryshme, me simptomet e njëta, temperatur, kollitje, a ka të bëj kjo ndoshta me smundjet sezonale, atë ka të bëj me ndonjë prapë them COVID-19, por kemi varianta ndryshme tani edhe për të testuar edhe disi në u bë diçka si e përditshmëri, por me të vërtetë ambulancat janë përplot. Koha e muajve të ftohtë dhe para se të filloj emisioni folëm me doktorin, aktiv janë gjithë viruset respiratorë, qoftë ata të influencës, qoftë lloje tjera viruseve, dhe këtë situatë kemi pasur edhe vitet e kaluara, flas vite shumë më moti ku nuk ishte smundja COVID-19, ju e dini, ishte aktual ose gripi sezonal, ose smundje tjera respiratorë, që lidhen me muajt e ftohtë të dimrit. Prandaj quajmë edhe smundja edhe apo preventiva jo sezonale, po. E atyre viruzve është e ngjashme. Mbajtja e maskave, respektimi i distancës, evitimi i grumbullimeve, masat për përforcimin e imunitetit, evitimi i ekspozimit në temperatura të ulta, të ftohjes, të ndryshe konsumimi i lëndjeve, vitamineve e kështu me radhë. Po, janë këshilla cilat tash po dëgjojmë. Masat e vaksinimit që besoj do t'i do ndalemi neve edhe për vaksinimin, gjithsesi se ekipi jon ishte në qendrën e shëndetit publik Shkup për të parë se si po rri edhe procesi i vaksinimit, sidomos tani edhe kundër virusit sezonal ose thënë më saktë gripit ose influencës. Ta vazhdojmë pas reportazhit. Pas reportazhit Omrikon nuk kemi, por më intereson mbasi jeni instituti i shëndetit publik, do të thotë duhet të keni laboratorët më të sofistikuar apo jo. Spaku ashtu duhet të jetë, keni apo jo kushte që eventualisht të detektohet ky lloj i virusit apo ndoshta kemi në mesin ton, po nuk e kemi detektuar. Dhe si e komentoni ju këtë? Njëjtën pyetje, pse çka mendoni ambulancat që janë përplot, ku qëndron problemi? Nga ana tjetër shifrat e rasteve me COVID-19 disi janë, mund të themi tulta janë disi me të vërtetë për dalim siç kemi parë më herët. Për rastet e vdekjes fatkeqësisht nuk do thoja ende kemi numër të madh. Edhe 8 persona 9 brenda ditës 24 orë nuk është në raportin e fundit numri i vdekje përfutet me raportin e para kaluar, që do të thotë është fatkeqësisht është numri i njëjtë si në vdekjes, si në javën e kaluar. Çka po ndodh nuk e di. Ndërsa sa i përket numri është në ulje e sipër. Ndërsa në javën e kaluar ishte 3.1%, këtë javë shënon 8% rënje numri i të infektuarve. Në ambulantat janë plotësisht pajtohem me doktorin, numri rastëve i referohet numrit të sëmurëve me gripin sezonal, po gjithashtu kemi edhe virus tjerë të cilët i përkasin viruseve sezonal, të gjithë grupi viruseve respirator, pro virusi respirator sincicial, pastaj adenoviruset, gjithë ato
shkaktojnë një pasyrë klinike e cila edhe alergjit janë këtu që gjithashtu shkaktojnë apo edhe një farë. Nuk shkojnë me temperaturë alergjit, ndërsa sëmundjet virale shkojnë gjitha me temperaturë. Tash, në valën e epidemisë, që kam mjeku tam edhe se cili investigon në rast të tillë, i shkon mendja tek më shpeshta tek Covidi. Edhe neve kemi ofruar, kemi siguruar teste që me një panel të testimit të investigojmë edhe për prezencën e SARS-CoV-2, edhe për prezencën e viruseve respirator. Prandaj, shifet se në kohën e fundit kemi të bëjmë me numrin e rritur të viruseve, sidomos të virusit të gripit A dhe B. Prandaj ambulancat besoj se për atë arsye janë të mbushura. Besoj se keni këto dhëna dhe jo se ambulancat janë për plot. Ja, ne jeshim edhe ne shohim në laborator sa është rritur numri analizave. Edhe nuk janë vetëm laboratoret e juaja, janë edhe laboratoret private, mandej janë testet e shpejta që po i bëjmë duke mos dashur të izolohemi, shumë arsye. Numri tregon, ne kemi në institut akumulohet numri kumulativ i gjithë testimeve në Republikë dhe është nga java e kaluar shënon dikun 8% rritje numrit të testuarve. Pra aty e shof se është kërkesa atyre që lëngojnë nga sëmundja. Edhe me automatizëm e shofim. Pra është numri të testuarve është rritur, nësa numri të prekurve nga SARS-CoV-2 këshën rënje. Sidomos në qytetet e mëdha, që është për të gëzuar. E tash, është sakt, Instituti i Shëndetit Publik, ndër të parët kemi filluar me një teknik laboratorike cila quhet sekvencionimi apo sekvencionimi i gjenomit të tërë të shkaktarëve të sëmundjes, në rastin konkret të virusit SARS-CoV-2. Me sekvencionim në mënyrë shkencore paraqitet rrjeta filogenetike edhe mund të detektohen të gjitha variantet e paraqitura. Qoftë ato të cilat deri tani kemi dëgjuar, qoftë ndonjë variant të cilë nuk kemi dëgjuar, mund për herë të parë paraqitet në Shkup. Dhe me thënë, ju në Institutin e Shëndetit Publik mund të detektoni gjitha llojet eventuale që eventualisht paraqiten. Po. Për dalim nga laboratoret e juaj, më duket se ju nuk e keni gëtë. Laboratori ju keni zbulon pak më ndryshe. Do vetëm testin PCR dhe zbulon smundjen e shkaktuar nga virusi i COVID-19. Po në cilësin edhe të mjekut që kam punu në klinik, duhet të sqaroj... Po, specialist jeni jore lesë, po. I sqaroj lojet e viruseve. Po për pacientin nuk është shumë më rëndësi kjo, ata më njeri ka panika se simptomet janë të ngjashme. Me thonë, keni teshje, kolitje, temperaturë, dhe njerë vështirësin, në frimarje, ethe, dhimbje muskush, kjo po është lartë klinikisht, janë të ngjashme për gjitha viruset. Edhe mjekimi shkon i ngjashëm, ma shumë lëndje, vitamine, antipiretik, në rastet që fillojnë të komplikohen antibiotik dhe në rastet më të randa hospitalizim i pacientëve. Për të ditë se për cilën virus bëhet fjalë, ose është një loj virusi ose është vetëm një ftohje e thjesht ose është një reakcion alergjik që e përmendet, duhet bëhet testi edhe të sekvencionimi që dihet sakt. Po kjo praktikisht nuk ndihmon shumë për pasqyrën e përgjithshme të shtetit, se nuk mund të bëhet sekvencionimi i secilit rasti. Po dhe kjo çdo herë testet po janë shkencë e nivelit terciar. Varet në cilën periudhë po e bëjmë testin? Kemi edhe testet shpejta të cilat shpeshherë edhe po na mashtrojnë apo jo? Shumë mirë. Pastaj kemi pasqyrë gjakut. Do të flasim edhe cila sipas pasqyrës gjakut diferenciale, po edhe një tjetër më, ju e dini që si vinte ajo pak më specifike. Ashtu këta. Analizat aty po shifim, po shohim, domethënë. Këta janë rritje të ditemerave, rritje të përcjelljes së situatës me pacientin. Si vi ajo të mos bëjmë tani më mirë. Ashtu. Mos po gavojë edhe ato. Lidhur me testet e shpejta desha të sqarojnë si qendër për shëndet publik në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë, kemi bërë testet shpejta të afërsisht 8.000 nxënës në shkolla. Në përshkolla fillore dhe të mesme dhe qëllimi i këtij studimi ishte që të vërtetojmë a kemi përcjellje prej nxënësve në nxënës në kushte asimptomatike. Do me thënë edhe këtë ta themi, mund të jetë bartës i virusit, mos ketë asnjë simptom. Fëmiu nuk ka simptoma, po mund të përcjellin në shtëpi dhe të infektohet një antar i familjes. Dhe ky studim të regoj se më pak se 1% janë raste pozitive, 0.5 dhe 0.6%, dhe kjo
mundësoj që shkollat të vazhdojnë me mësim normal, jo mësim online. Sepse ka pasur edhe propozime të tilla, ka pasur edhe propozime. Edhe ka, edhe ja sot dëgjuam domethënë mjaftë gjysma e klasës e kështu me radhë. Po edhe mjek të ndryshëm po kërkojnë që pushimet verore, pushimet falni, pushimet e dimrit ose mësimi të kthehet online s'paku këto 2-3 javë apo kët muaj kur do të grumbullohen fëmijët edhe para festave. Ju jeni atje ku edhe rekomandoni, do me thënë, propozoni masat përveç komisionit apo jo? Pa tjetër. Sepse, kur Instituti Shëndetit Publik, nëse nuk gaboj, thot se duhet të mbyllen shkollat, edhe qeveria, besoj që zakonisht e ndëgjon, i respekton rekomandimet e tyre dhe i mbyllen shkollat. Cili është komenti juaj? Zinxhiri është kështu edhe njërë dhe përsërisim. Pra është Ministri Shëndetësis, Komisionin për Sëmundjen e Nxitjeve, e ka organ këshill dhënës. Pra, po, aty janë pjesa dërmuese edhe nga instituti, ju lutem, mos ti përmendi emrat. Po, vërtet, është. Duke filluar nga kryetari i komisionit edhe epidemiologët e tjerë, ashtu. Aty që do të thotë pjesa dërmuese e këtij komisioni janë nga ju. Duke filluar me drejtorin e juaj apo jo? Po. Mirë, po qeveria është ajo në fund, e cila duhet ta akcepton apo nuk ta mos ta akceptojë vendim, sepse nga ana tjetër qeveria i shef edhe implikime të tjera, qoftë ekonomike, qoftë arsime, po. Për atë arsye, mendoj se bazë fillestare duhet jetë situata shëndetësore në vend. Tash ne sa po thamë se numrat kanë në Maqedoni fatmirësisht, numrat kanë rënë. Nëse është kështu situata, mund të vazhdojmë të zgjatë pse ja, pse ja. Ne kemi pas për shembull gripin pandemik kur ishte. Tash gripi pandemik në atë kohë mund të them se virusi shkaktonte simptoma edhe më të egra se sa virusi SARS-CoV-2. Mirë po, për hapja e virusit ishte në shkallë më të ulët. Edhe ka shumë ka zgjat, do të thënë absolut, asnjë pandemi se jemi bashkë, do të thënë atë kohë kur kemi ndjekë edhe ju në atë kohë keni qenë specializim e di se nuk ka zgjat 2 vjet, doktor. Shumë. Po, po. Pandemi 2 vjet më të ulët nuk mbaj mend. Nuk është në dorën tonë. Po, në rregull. Prandaj janë masat duhet të shkojnë në hap me online, themi me në real time me situatën reale. Po. Pajtojnë tani të dëgjojmë kolegët e juaj, epidemiologën, dhe me thënë, doktoreshën Bajrami, cilën sinqerisht e përshëndes, sepse adhe jo ka qenë njëra nga jo vetëm ajo, ka pas edhe shumë mjek tjerë epidemiologëve. E gjitha fushave cilët kanë bashkëpunuar, për disi atë e kam pasur si dorën e djatë zhdoherë, kur kam pas nevoj për tema e kështu. Ajo na pranoj bashkë edhe doktoreshën Sandra Petkovska, ajo është mjeke, në specializim, por aty është si mjeke, të cilat na bindën mua dhe kolegun ton të vaksinohemi kundër gripit, se a i kemi bërë mirë apo jo, do të ngelet juve të na sharoni. Regji, nëse është kronika, ose nëse janë gati intervistat e realizuara ditë më parë në qendrën e shëndetit publik në Shkup, do doja ti ndjekim bashkë me tëftuarit e më pas do shofim se si do rrjedh biseda. Doktoresh, që në fillim faleminderit për atë që ndatë kohë dhe sinqerisht tashmë 2-3 vite rreshtas çdo herë kur kemi nevojë për informacione nga një epidemiologe, ju nuk nguroni, ndonëse ju vim ndoshta shpesh edhe pa ju pyetur keni kohë apo jo, ju befasojmë, por megjithatë kemi nevojë për informacionet e juaja si epidemiologe. Doktoresh, ordinancat e mjekëve familjar janë përplot me pacientë. Simptomat si që kanë të bëjnë, do me thënë, si zakonisht me ato të gripit, por nga ana tjetër nuk dim kemi të bëjnë me koronan, apo me lojnë e ri të virusit korona, prandaj erdhëm këtu ca informacione nga ju, si do e kishit përshkruar gjendjen momentale me problemet më të shpeshta të pacientëve në këtë kohë. Një herit ju falenderoj që keni kujdes dhe merë një formata për të gjithë qytetarët të cilive dhe ju interesojnë gjenjen momentale si është me gripin dhe në nga anë tjetër, po edhe me Covidin. Sa i takon pra gjenjes momentale, me grip vetë keni fillu edhe e dini fort të mirë se janë të përmbushura ambulantat, mirë po është problematike të dalohen nga mjeku am se a bëhet fjalë për Covid apo bëhet fjalë për grip. Diferencimi se cili nga viruset është prezent bëhet në laboratorit mikrobiologike. Tek atëherë mund të dim se kemi influenza apo kemi Covid. Nga laboratorit rezultate që neve na vinë, do me thënë se është izoluve që gripi i
influenca A se qarkullon vetëm këtë vit, është në disa raste, nuk mund ta them numrin e saktë se nuk i kam informatat e para, kështu që do me thane kemi prezent veç influenca A. Sa i takon Covidit, gjendja për momentin nuk është edhe aqë e rëndë, për shkak se kemi një vilin e are të drejtash, nuk ka shku numri në rritje 2-3 javë fundit, po mendoj se balafaqohemi mirë për momentin. Thatë balafaqohemi mirë për momentin, por me qenë se janë festat e fund vitit, këtu do me thënë do shta do të fillojmë të grumbullohemi, qoftë në shtëpi, qoftë në për kafeterit e restoranet e ndryshme, ju jeni epidemiologe, qëfar në pret dhe qëfar të bëjmë këtë drejtim ju, edhe që në fillim thatë se pa maskë nuk mund të zhvillojmë këtë intervjist dhe të takohem me ju, nga se akoma duhet të zbakojmë rekomandime, ndo nëse jemi të vaksinuara që të dyjat. Pa tjetër që duhet të respektohen rekomandimet dhe është një apel i jemi, që nuk duhet të grumbullohemi shumë në vendet mbyllura dhe ku ka njerëz shumë. Megjithatë, edhe pse mund të bëhet festimi i vitit të ri nëpër lokale të mbyllura, besoj se kapaciteti i lokaleve duhet të jetë i përgjysmuar, jo të jetë me atë kapacitet që ato kanë aq ulë se sa kanë. Besoj se do të ketë edhe duhet të përcjellin të gjitha masat preventive, që të mos vinë deri te përhapja, se të mos presim një val tjetër të na rritet numri i rasteve me Covid dhe të mos mund që ta përballojmë. Është mirë kujdesi nga të gjithë qytetarët dhe grumbullimet të jenë në hapësira, të hapura jashtë mund të dilet dhe në shtëpi mund të festohet me qenë se me anëtarët e familjes të jeton. Kështu që është mirë të mos grumbullohen në hapësira të mbyllura. Doktoresh, me qenë se jemi në fund të këti vitit, shkurtimisht një retrospektiv nga këndvështrimi juaj sa i përket gjendjes me COVID-19, tani më veç edhe gripit dhe nga ana tjetër vaksinimit qoftë kundër virusit korona, tashmë është në pyetje edhe doza e tretë, ose si që po i thoni apo jo booster doza dhe vaksinat kundër virusit sezonal. Do me thënë, si ju do e këshit përshkruar në ca minuta, gjithë gjendjen cilën e kaluam, fituam imunitet kolektiv apo jo, dhe thënë më saktë, jeni epidemiologe, tashmë dy vite plot, ju keni qenë, do me thënë, në linjën e parë bashkë me pacientët si epidemiologe. Qëfar do kishit thënë si një rumbullaksim për gjithë këtë gjendje që po e kalojmë akoma? Për gjithë këtë gjendje, do me thëmë, për të flasim për dy vite, të që ne balafaqohemi me Covidin, është ka qenë vërtet një periudhë shumë e vështirë, të them të drejtën, ne vazhdojmë të punojmë për çdo ditë ende, për çdo çtune të diele, festat, nuk kemi pas asë një ditë pushim, është e vështirë, nuk është e letë fare, pasi që edhe ne kemi familje, ne kemi jetë private që duhet ju përkushtosh familjes, mirë po me gjithate, ja kemi dalë disi, nuk disi mund të them, po ja kemi dalë. Gjendja momentale, sa i takon vaksinimit, dikun të 20% që ka arrit në bastë të dënave që ne marim nga qendrat ku bëhet vaksinimi, nuk është arrit ende një imunitet kolektiv sa i takon Covidit, pasi që nuk ka shumë interes të them të drejtën nga qytetarët që të vaksinohen, kurse sa i takon vaksinimit për grip, vaksinat të cilet ishen të ndara nga Ministria e Shëndetësis për pjesën e popullatës që ishen me terminin tim, ata do me thënë pa pages janë hargju, kurse pjesa tjetër që ne kishëm marë për qytetarët e kategorive të cilet nuk hynë në atë grup që mund të marim pa pages, ato nuk janë hargju dhe kemi ende presim dhe ju bëj apel qytetarve, ka ende kohë që të mund të vaksinohen kundër gripit, të vinë dhe të vaksinohen pa merak se vaksinat janë të kualitetit të mirë dhe nuk ka asnjë pengesë, ka ende kohë. Doktoresh, si që thektuam më herët, patëm me të vërtet persona cilët edhe nuk u vaksinuan, por edhe ata të cilët u vaksinuan, ma dje dhe me dozën e tretë, nxënësit
e shkollave të mesme, është numëri vogël i tyre që u vaksinuan. Cili do kishte qenë apeli juaj apo komenti juaj, kur gjithë një me të vërtet ende ekziston ajo teoria në mesin tonë se është një vaksin e re, nuk e dim se çfarë mund ndodhë tek fëmijët, disi ne shumë më lehtë po e pranojmë, po kur po duhet tek fëmijët të radhjan ata që po vendosin të vaksinojnë fëmijët. Të them të drejtë. Da, duhet ajo, jeni po. Epidemiologe, indishtë informacionet, jo vetëm të kënej, po në mbarë botën. Të them të drejtën, numri i fëmijëve të vaksinuar është shumë i vogël, nga mosha 18 vjeçare e lartë. Ne anketojmë të nxënësit të cilët janë që nga çerdhja dhe deri në vit 4, kur janë për shembull kur kemi raste pozitive në përshkolla, shumë pak kemi të vaksinuar, them të drejtën. Me që thësh moshë edhe ma e re dhe e kalujnë ma letë, ata preferojnë që të mos vaksinohen. Nga Organizata Botërore e Shëndetësisë jepen informata dhe udhëzime që të vaksinohen nga mosha 18 vjeçare e lartë. Nuk ka shumë interesim të them të drejtë, nuk mund të jemi shumë optimiste do të, në të ardhmen do të ketë, nuk mund të them. Mirë po me gjithatë ka dikush që edhe është vaksinu, nuk është krejtë që nuk është vaksinu, mirë po, rasti me shkollat është pak më ndryshe se kemi kolektive pak më të mëdhaja dhe kur na paraqitet një rast aty mandej vazhdon tjetri, kështu që kanë filluar të na bëhen edhe klastere të ndryshme në përshkolla. Por shpresojmë që me presim tash që të vinë viti shkollor, përfundojnë gjysmën vjetori i parë dhe nxënësit shkojnë në pushim dhe të pushojmë edhe ne pak se puna me shkolla na ka luajtur më shumë se sa me pacienta, për shkak se kur një nxënës është pozitiv, neve na duhet gjithë kontaktet i mbledhim dhe të ishim në izolim. Kështu që pak më e vështirë është puna. Parashikimi juaj, kur mund të presim që të qetësohet gjendja, sepse që të zhduket virusi ose të eliminohet do jetë, do me thanë, një periudhë për cilën duhet më duket të presim edhe që ako, po ju jeni epidemiologë thjesht para shikimet e juaja dhe kolegëve të juaj, kur mund pak më letë të marim frunjë, se është pyetje që tashmë dy vjetresh të asfoj përsërisë. Se dhe drejten këtë asë organizata botërore shëndecis nuk mund të adinë dhe asë nuk mund të themë, pasi që ndryshojnë situatat nga momenti në moment, ajo varet kretë nga ne se si sillemi ne ndaj virusit, se sa ne respektojmë masat preventive, kretë në varet nga ne. Kur ne lirohemi pak dhe nuk kemi dëshirë të mbajmë masën, apo na kemi rritje të numrit, ose kur kemi grumbullime, rasti se ishte verës për shembull, kishte dashtma, kishte grumbullime, na u rrit numrit tepër dhe patëm edhe shumë raste që humbën jetën. Kështu që kretin varet nga sjellja jonë si do jemi ne ndaj virusit, se sa ma shumë që ne e mbajmë virusin në mesin tonë, aqë më tepër pëson ndryshime, mutacione genetike, kështu që edhe mund të na përsëriten forma tjera të viruseve si që kemi rastin tash me omikronin, që është kjo, do me thonë se sa ma gjatë që rrinaj në mesin tonë, kërkon kushte edhe të jetojnë me ne, të bashkjetojnë. Kemi apo jo raste me lojnë e ri, Omrika? Tek ne nuk është izolu e ndë një rast i ri me Omikron. Jenit përgaditur, dini se si të veproni nëse eventualisht, apo e njëta procedur dhe tjetë edhe për këtë lojtë virusit? Po, është e njëta procedur, në bas të dhënave që ne ndëgjojmë dhe na informojmë, se Omikroni është, nuk është diçka tjetër si nga viruset, nga ta ndryshime gjenit, mutacione që kam pësu të virusit, është i njëti vetë që përhapet pak më lehtë, përhapet më shumë mirë, po jemi pak më optimist për shkak se rasti i vdekjeve në bazë të dhënave që është paraqitur në vende tjera është pak më i vogël. Shpresojmë se edhe tek ne do jetë mirë dhe besoj se do si jemi ballafaqur deri tani, prapë do vazhdojmë, nuk kemi rrugë tjetër. Jo që nuk ju kemi pyetur edhe më parë, por ja që edhe një herë, do me thënë, që ta dëgjojmë edhe mendimin e juaj rreth asaj, se pse edhe të vaksinuar, po kemi raste, do me thënë, të rënda, por kemi ndoshta edhe personat të cilët pësojnë nga COVID-19, ndonë se të vaksinuar ma dje edhe vdesin. Si e komentojnë epidemiologët këtë? Ti përkujtojmë edhe njerë shikuesi, cili është komenti juaj në këtë drejtim? E dim ne se vakcina nuk do të na mbrojnë në 100% dhe që kemi raste të vdekjeve edhe me vaksinë ka shumë faktor. Nuk do të thotë se pse është i vaksinuar dhe kur ka tjera komorbiditete, kur ka tjera smundje,
kur është vonu të shkojnë në spital, kështu që në qëfëse shkon von nuk ndihmon aty më asgjë. Kështu që nuk është një garancion se 100% do të mbrojnë vaksina, por është një garancion se nuk të qënë në spital, në qëfëse ti shkon kur duhet, dhe nuk do përfundojsh me vdekje, mirë po, kur neglizhohen momentet dhe nuk respektohen rregullat se si duhet të sillesh pasi infektohesh me virus, sigurisht ndodhen edhe vdekjet. Vaksin kundër virusit korona dhe vaksin kundër gripit sezonal, një kombinim, ndoshta shpesh po thoni se mund të merret edhe të njëjtën ditë, si do i kishit përfunduar këtë bisedë të shkurtur, intervistë të shkurtur rreth personave që janë në dilemë ti marrin që të dyja vaksinat apo jo? Mund t'i marrin që të dyja vaksinat, nuk ka ndonjë, të njëjtën ditë mund t'a marrin, nuk ka ndonjë problem, por vetëm se duhet të aplikimi të bëhet në vendet të ndryshme, nuk mund t'jetë në të njëjtën dorë, për shembë, po mund t'jetë në vend tjetër. Mund t'a marrin edhe të nesërme, edhe të pas nesërme, nuk ka, janë dy vaksina antivirale, kështu që nuk bën problem. Doktoresh Bajrami, faleminderit që gjatë gjithë kohës, çdo herë, sinqerisht, kur kemi nevojë, nuk na ktheni asnjëherë, pavarësisht kohës së juaj, pavarësisht pse të mos them edhe disponimit për intervista, dhe sikur të kishim mundësi ne si program, apo thënë më sakt si emisioni Provita, besomni që edhe tek ju do shkonte një mirënjohje për bashkëpunim. Faleminderit, ne jemi këtu për qytetarët, jemi këtu për të mediumet, jemi për informacione, për gjithçka ka nevojë. Tani të shohim se si mjekja e përgjithshme, cila është duke specializuar, doktoresha Sandra Petkovska, do e komenton gjendjen me vaksinimin kundër gripit sezonal, po pse jo edhe gjendjes me pandeminë. Doktorke, falë shohet dvojit e vreme, faleminderit që ndatë ku. Dobro dojtë të price. I ti vi mafte mužnost. Da. Да видете дел од нили од самиот процес на вакцинација. Предпоставувам добри сте, така нема никаков проблем. Мирсердат. Еде ју патет мунци да јене пиесе процесите на вакцинимит кундер грипит. Е пат се скени кур фар ефекти негатив. До ме thënë, procesi vaksinimit kundër gripit sezonal ka filluar dhe është në rjedh pandërprerë. Sezoni gripit veç më ka filluar, kështu që u bëj thirrje të gjithë qytetarëve që janë të kategori e rizikuar, por edhe të tjerëve, se mund dhe duhet të vaksinohen, sidomos tani, kur jemi edhe në pandemi me COVID-19, kur presim rritje të numrit edhe me COVID, por edhe me grip sezonal. Tani kemi ambulanca për plot me pacient, grumbullohemi aty, por për shkak të temperaturave të ulta tani grumbullohemi edhe në hapësira të mbydhura dhe kjo do të ndikojë në përhapjen dhe rritjen e dy llojeve të virusit. Pra, u këshilloi që të vaksinohen me vaksinat kundër influencës dhe COVID-19, pasi që kjo është mënyra më e mirë për parandalim të komplikimeve. Cili është komenti juave rreth teorisë pacientëve ose qytetarëve të cilët po thonë se si tani janë dilemë dy vaksinat i marrim të njëjtën kohë edhe për atë kundër virusit sezonal edhe atë kundër gripit? Preporakit të ekspertitë, nëse po naša država se sipak deka nima potrebo nikakvi pauzi, čekanje, periudi. Rekomandimet e ekspertëve si botëror ashtu edhe vendas thonë se nuk ka nevojë për ndonjë pushim apo pritje ndërmjet bërjes së vaksinës kundër COVID dhe asaj të influencës. Pra të gjithë të interesuarit munden që të marrin që të dy vaksinat, madje të njëjtën ditë. Por ata që kanë dilema, edhe pse vaksinimi është i sigurt, mund të bëjnë një pushim nga 2, 3 apo një javë pas njerës së vaksinë. Pra do theksoja se vaksinat sidomos kundër gripit sezonal mund të marrin edhe foshnjën nga 6 muaj, 7 zënet, por edhe të gjithë të tjerët. Vije se vaksinirate, o vaksinuar? Sikoja godina, da, sikoja godina. Vije sum dosta zadovoljna, nispa njama kronična kategorija, no među ta, nili, kako sikoji krajanin i sikoji zdravstven работник што доаѓа во контакт со многу пациенти. Са пер информацион, едhe pse un nuk i takoj ndonjë kategorie të rrezikuar, megjithatë u vaksinova që thjesht të parandaloj ndonjë infektim. Po thuaj çdo vit vaksinohem sepse jam mjeke dhe kam kontakt me pacientë shpesh herë edhe të smur, por ndonjëherë edhe kam probleme të lehta respiratore, por pasi që bëj vaksinimin, gjitha këto komplikime ose thënë më saktë këto probleme të lehta respiratore un nuk i ndjej, që do të thotë se efektet nga vaksinimi i shof shumë, madje të besoj se edhe ju do i shifni gjitha këto efekte pozitive pasi që e bëtë vaksinën kundër gripit sezonal.
Ja frashë ku e stënderuar, ndo që të edhe intervistën me epidemiologu, në munduam që të kemi edhe mjeke, ndërko që në studio kemi mikrobiolog edhe drejtor të qendrës ku zakonisht edhe shkojmë për të vaksinuar apo për të detektuar ndo një lloj të virusit. Shkurtimisht, shumë shkurt, nëse keni koment pas këtyre dy deklaratave, vaksina dhe vaksina, dhe më thënë, na presin shumë vaksina, e treta, e katërta, doz e kështu me radhë, përderisa kemi personat të cilët as dozën e parë se ka marrë, respekt ndaj atyre se cili vendos vetë, nuk është e obligueshme. Çfarë do kishit thënë këtë drejtim që pastaj ndalemi në atë se mendoni apo jo se si institucione shëndetësore relevante në vend e keni menaxhuar mirë gjendjen me COVID-19, u keni dalë hakësh pacientëve, qytetarëve, qoftë me testime, qoftë me këshilla e kështu me radhë. Intervista ishte e mirë dhe mendoj se kishit kapur të gjitha çështjet. Çështja e vaksinimit është mandatore, do të thonë domosdoshme. Nuk ka mas tjetër më të mirë dhe anë më të mirë për mbrojtjen edhe për gripin sezonal, që tashmë po merr vrull, edhe për smundjen COVID-19. Unë apeloj të gjithë qytetarët që na ndjekin ta marrin edhe vaksinën kundër gripit sezonal, sepse e kuptoj se janë bërë edhe shumë vakcina, doza e pare, dyta, e treta, e kështu me radhë. Po se cila vakcine ka vendin e vetë dhe mbron. Në thënë, shumë më letë të marrësh një vakcinë, se sa të ekspozohesh smundjes, e cila pastaj pikpyetje se çfarë infektimi është edhe si do të mund përfundohet. Edhe lidhur me llojin Omikron që doktori tha ende nuk e kemi sekvencionuar. Ai virusi pas të dhënave tash po shpërndahet shumë më shpejt se tjerët, por jep një pasqyrë klinike më të lehtë, ashtu po thon sipas, por mbase nuk e kemi ende këtu. Të parafrazojmë sikur të shpërndahet në mënyrë të shpejtë dhe të kaplojë një numër të madh popullatës. Përsëri nga ai numri i madh i popullatës do të kemi një numër të madh të smurve serioz që do të mbushin spitalet, edhe për fat të keq do të kemi edhe raste që do të mbarojnë keq. Unë nuk dua të jem pesimist, por duhet të mësojmë nga e kaluara dhe të shohim se cila situatë ku nuk kemi mbrojtur, nuk i kemi respektu masat, ka rezultu me rritje të numrave. Edhe ata numra që pak më para i përmendët të vdekshmërisë që persistojnë, vazhdojnë, ajo i referohet rasteve që janë infektu ma heret dhe kanë ngelur, dikush ka ngelur në spital 2 javë, dikush 3 javë, dikush edhe ma shumë, po për fat të keq në momentet e fundit e humbim betejën, sepse se cila ditë që vazhdohet në spital, bëhet rënd e më rënd. Ti kthehem prapë, se tham shkurt, se nuk na premton edhe koha shumë, vaksinimi është shumë i rëndësishëm, si kundër gripit sezonal që tash i kemi në dispozicion vakcinat, në qendrën për shëndet publik kemi ende vakcina, dhe kush ka dëshirë dhe nevoj, apeloj të vinë të vaksinohen, të marrin vaksinën edhe të jenë të mbrojtur. Edhe dozën e tretë, rekomandohet, do me thënë, si dozë përforcuese, sepse u dëshmu se vakcina nuk mbron 100% nga smundja, po mbron 100% nga komplikimet ose vdekjet, dhe hospitalizimet dhe vdekjet. Me gjithë se kemi, do me thënë, për hitë vërtetës, kemi edhe rastë që janë vaksinuar, le të fillojnë me dozën e parë. Po ajo ngelet ndoshta ndonjëherë. Ajo ngelet për studim. Ekspertët, studim, hulumtim edhe pastaj ndoshta ndonjëherë do na sqaroni se çka ka ndodhur apo jo. Shifni, këtu ka të bëjë edhe faktori genetik, edhe gjendja e përgjithshme. Për asnjë smundje nuk ka garancë 100% edhe te ne dhe në suaza botërore. Por dukshëm, po shifet se vakcina jep rezultatet e saj. Doktor Osmani, nga këndvështrimi i kolegeve të juaj është kur që pastaj ndalemi në atë, edhe kur e them në atë, sinqerisht ju pyes dhe du përgjigje, do me thanë, nga ju që mendoni apo jo se me të vërtet bët çfar patat mundësi, sepse edhe mundësi ndonjëherë e bëjnë të vetën, që ti dilni hakësh ose ti trajtojnë pacientët me COVID-19, por edhe pacientët tjerë të cilët ju e dini se më fatkeqësisht deshëm apo jo u anashkaluan, sepse po thuaj se gjitha klinikat janë COVID-19, duke janë anashkaluar ata që janë me smundje kronike. Fatkeqësisht realiteti është kjo. Jo që nuk ka termine, se janë e po thjeshtë, nuk mund mbrim. Edhe mjekët u lodhen, po, edhe jo gjithë mjekët ishin në linjën e parë. Shumë mjek u distancuan, me respekt ndaj gjithëve, qofshin me smundje kronike, mosha. Njerëz janë edhe ata. Edhe ata njerëz, po. Absolut, thash, me respekt ndaj tyre, po. Kujdes, si friga, nuk e kisha komentuar atë pjesë.
Fillimisht përshëndetje për domethënë të Institutit Shëndetit Publik i dini gjithë ato. Fillimisht përshëndetje edhe intervista ishte e plot me kolegët tona. Ju veç e dhatë një mirë njohje për kolegët. Unë fillimisht të shfrytëzoj rastin edhe t'ju përgjigjem. Ishte angazhimi jonë, flasë edhe për qendrën e shëndetit publik, edhe në shumë qendra në Maqedoni, edhe të instituti. Unë ishte ndonjëherë edhe jashtë njerëzor. Kemi bërë të pamundur. Besoni se nga njerë nuk kemi pasur orar pune. Flas, unë e besoj se gjatë gjithë kohës kom kontaktuar dhe me juve dhe me kolegët e. Në orar 7:30 kemi paraqit pak prapë në punë. Nuk e ke ditë çfarë ditë është, nuk e ditë ka qenë orë policore, nuk ka qenë. Reportet të cilën drejtoj ka të punësuar 52 punëtor, janë 4 departamente. Të gjithë, bukvalisht drejt se cili kanë qenë të angazhuar me qëllim që të përmbushim obligimet dhe detyrat. Nuk kemi thonë, jo asnjëherë. Determinimi i numrit të testimeve nuk është bërë ka instituti jonë, pra nuk kemi thonë se nëse na bini deri 1000 apo 1500 do t'i bëjmë, atë tjerët nuk do t'i realizoj. Sa na kanë sjell, gjithatë i kena kry. Prandaj shumë ishte më vend. Po, keni pasur 3500, 4000 nëse nuk gaboj teste, megjithëse edhe një numër shumë të madh ka shkuar nëpër laboratoret private sepse pritesh me ditë, ankthi e bën të vetën, paguanim shumë. Shikoni, po, çdo sëmundje, diagnozën fillestar nuk mund sot të shkoni ta bëni një fotografi rentgen pa pasur indikacione nga mjeku. Për shembull, nuk mund shërbimet shëndetësore fillojnë nga mjeku am, i cili duhet ta detekton, duhet të thotë, shumica tash ka qëndru me një pacient dhe kanë frikë të shkojë të testojnë. Nuk funksionon ashtu. Jo në kohën kur ishte pra sidomos kjo branshë jon aq tepër e ngarkuar, edhe se cilit të tish në një mënyrë të dëshirat që i shpretja realizojmë. Pra omikron edhe njerë vetëm të sjarojmë, në disa sekvencionimet e fundit që i bojmë në Maqedoni, që arkullon vetëm virusi Delta. Edhe në themin në qarqet botërore është e njëjta, në vendet të cilët jenë paraqit deri dje ishte në 64 vende, sot lidoj dhe 87 vende ka, përfaqësohet me 0.1%. Mirë, por në qofë se flasim për një shtetë të cili ka numër të madhë banorëve, 80 milion apo sa, është numër i madhë. Pra ndaj, edhe pse nuk i shfaqë ato simptomet në mënyrë aqë agresive, sikur varianti Delta, prapë, numri i madhë i të prekurve, detyrimisht do të cilë dhe të kë personat të cilët reagojnë në mënyrë pra sistemi tyre imunitar nuk është adekuat që të përballohet dhe të përfundojë në mënyrën më të padëshiruar. Prandaj, vaksinimi është si një metodë e cila nga Organizata Botërore e Shëndetësisë do t'i parandalon të edhe shfaqjen e variantave të reja. A mendonin përgjithësi që vendin, shtetin, qeveria, gjitha institucionet menaxhuan mirë? Jo. Virusin, pandeminë. Kjeqe kryesore. Sepse nëse zakonisht unë them pa jetë, zakonisht jetë tim, se merë përsi për askush, kemi ankesa nga qytetarët, kemi ankesa nga mjekët, besa kogja se të stërlodhur, pagat e vogla, ne nuk i zbatojmë rekomandimet, kemi nga pacientët, nga qytetarët ankesa se nuk mund vinë rend për kontrolimet specialistike, kështu me radha mendoni, ju si drejtori dhe ju si mikrobiolog, po pse jo dhe përfaqësues Institutit Shëndetit Publik, se u menaxhua mirë. Tani mos t'ju pyes tash me notë prej 1 deri 5, po si është vlerësimi juaj, se pastaj besoj që pas vitit 3 prap do ju kemi, ndoshta dash zoti mos del edhe virusi, mos detektohet virusi, lloji i ri virusit, po do na dueni derisa të përfundon kjo gjendje. Pastaj ndoshta do kemi rutinën e normale, do kemi kolegët juaj të profesioneve të ndryshme. Mendoj se në Suazë ose një shtetit ton, i cili ka atë buxhet të cilin e kemi, nuk ka qenë keq, nuk them se ka qenë gjithçka në mënyrën perfekte. Mirë po, neve aty jemi, nuk e di sa prej popullatës, ju e di që keni bërë disa intervju edhe me intervista me mjekët të cilët punojnë në për Covid qendra, në klinikën infektive. Po, po, definitivisht, ma mërmenja se në gjdo fushë jam përpjek të bëjë intervistat, po.
Nuk flas vetëm për mjekët, flas për personelin mjekësor. Duke filluar të gjithë të cilët janë të mund të kyçur po. Po, mund të para mendoni atë fotografi pacientin me simptome të tilla të rënda, cilin tash e shef mos 5 minuta vë një orë nuk e takon më. Tash atën janë pak situata të cilët duhet të sjell në kokë. Jo vetëm me një të shfaq hidhrim, nuk pat kohë mjeku të më shef 5 minuta. Shumica atyre pacientëve cilët ndodhë shumica që kanë shprej dëshirë vetëm të takohen me mjekun, edhe nuk kanë pas simptome, vetëm nga frika e kanë pas. Tash duhet mjeku e keni parasysh, e keni parasysh. Po jo vetëm ajo është vetëm procedura e veshjes edhe e veshjes aty kombinizonit, kërkon kohë. Isha, kërkon kohë. Tash je i shkyçur nga kur ishim në ato laboratori, je i shkyçur nga komplet nga bota. Nuk e i kapshëm për familje, nuk e i kapshëm për asikon, kush e din e din, kush nuk e din, po. Mendoj që pak ma te për ta angazhohet, ta kupton atë situatë. Prandaj, për personelin mjekësor në përgjithsi, do t'i kisha distancuar atë të cilët i përmendët, mendoj se e kanë dhonë provimin. Ta shpuna e pagave, thamë, kjo shtet me aty janë mundësitë e buxhetit. Patet spaku buxhet mjaftueshëm për gjithë atë punë që e bët, sepse testet kushtojnë, institutit i kanë kushtuar, ju siguruan apo jo, sidomos tani e dim se për testet që duhet bën, sidomos nëse ka nevojë për Omikron llojin e ri, është shumë më shtrejtë se sa këto testime të tjera. Keni buxhet apo jo? Thash, ndoshta dritori është përgjegjës për këto çështje, po megjithatë jeni aty edhe ju një farë lloj përgjegjësie edhe i dini këto dhëna. Ose jeni në ventina këto? Jemi ndër institutet e para, në institucionet apo laboratorët të cilë i kena siguruar reagentet e nevojshëm për detektimin e në fillimisht flasë paratitja e parë. Jo, për SARS-CoV-2, variantin e parë. Për virusin e parë të egrë cilë unë nëminuar në të ko si SARS-CoV-2, apo virusi një koronavirus. I kena blerë me parët vetanake, kemi organizuar tendere, edhe kuptohet, fondi paguan për shërbimin, ndoshta jo në mas 100%, mi përprap jemi të knaqur. Kemi pas mundësin, do me thonë, në hap me kohon, të jena gjithmon të pajistur me reagjens, duhet t'i faleminderoj shumë, sigur mas organizatën shëndësore botërore, e cila gjithmon në kanë jetë gati me pajisje, me donacione, dhe me teste. Aty do t'i kesha përmendur edhe testet për sekvencionim, sepse ende me politikë bërësit në shtetë, atë për Ministrinë e Shëndetësisë dhe Qeverisë, ende nuk kena gjithë një gjuhë të përbashkët për mbulimin e harxhimeve për sekvencionimin. Sekvencionimi është një metodë e shtrejtë, mirë po shumica e shteteve, të themi në Anglitë ju tregoj sa kanë sekvencionuar, ajo është çudi, ata kanë mundësinë. Nëse në nuk i kemi ato mundësi. Për prapë se prapë është të jetën e vëshme për të parashikuar masat, si shtetë, cilat masat duhet të ndërmeren, qka më të tje. Sekvencionimin e bëjmë tre laboratore në shtetë, për është Instituti Shëndetit Publik, laboratori i Akademisë Shkencave, edhe në masë më të vogë, laboratori i Filipit të dytë. Kemi qenë të gatshëm, qysh nga fillimi, pra të bëjmë këto teste, edhe asë njëherë nuk kena pas munges të testeve, asë njëherë. Në rregull. Dritar, jo në aspekt të buxhetit, shpenzimeve, nga se ju jeni, dhe me thanë, institucion që keni buxhetin e juaj, funksiononi me buxhetin e juaj, keni të mjaftushëm, se keni e patët mjaftushëm, apo jo buxhetin për t'i dalë valë gjitha këtyre kërkesave të qytetareve, po normal edhe, apo jo edhe të punësuarve, nga nga tjetër tash është fundi vitit, ndahen zakonisht bugjetet, nuk dija i ka ndarë për ju, apo jo se edhe tash është pak problemin në gjendja politike, kemi minister në dorheqje, është nuk di sa antikojme. Miratohen në fillim të vitit, tash hartohen, tash përmbyllat. Tash kërkohen faktikisht, po edhe do kërkoni, apo jo rritjet bugjetit, si bje kjo? Spaku një ndihme, një farloj ndihme, fondi ju del ndihme, apo jo? E keqja kryesore e pandemive në përgjithsi, po e kësaj në veç anti pandemis që aktuale, është se ju nuk mund të planifikoni asë njerë sakt se qka do t'ju duhet. Nesër qka pas një ave, pas një muaj e kështu me ra. Ju e dini se kishte një periud kur kishim deri 300 persona pozitiv në ditë, kishim periud kur kishim bi 1.000 ose 1.000 në persistente dhe ju duhet të planifikoni material, duhet të planifikoni të punësum,
kur ishte faza, kur kishte numër më të madh rasteve pozitive, ne ballafaqoheshim edhe me problem të mungesës personeli. Edhe ata janë njerëz, një rast pozitiv, të nesër me një tjetër, ai mungon nga puna. Pastaj edhe izolimi e ka bërë vetën, kontaktet, po. Kontaktet e atyre, kështu me radhë, dhe ke reduktim të numrit punësuarve, kurse ke rritjet nevojave. Se atëherë është nevoja më e madhe, kur paraqiten rastet më shumë. Edhe ja dolëm e menaxhuam disi, arritëm të plotësojmë të gjitha detyrat që i kishim para pa, bile jemi angazhuar edhe për metoda të reja, se ne bëjmë edhe analizat të ushqimit, të ujit, metoda të reja në laboratorin kimik. Dhe ose edhe strishot për puna, detektimin e shumë bakterive ndryshme në organizëm. Edhe, po, edhe, bie rava edhe pjesa tjetër e mikrobiologjisë po, që është jashtë smunjes COVID-19. Kështu që personeli mjekësor ka qenë në angazhim maksimal, qoftë të degve preventive, qoftë ata që janë marrë edhe me mjekimin, duhet i kthejnë edhe asaj që përmendi doktori. Edhe ata kanë pas val të edhe të pacientve, po edhe të thirjeve dhe të intervenimeve që nuk kanë ditë ku për para të përgjigjen. Edhe si pas bindjeve të mija të thella e kaluan testin me aqë sa kemi mundësi edhe materiale, edhe të aparaturës, edhe të hapsirave. Ju e dini se kemi edhe munges të hapsirave për të hospitalizu një numër aqë të madhë të pacientëve. Edhe tash kanë gjetë rastet elektive që mund të presin. Edhe ne jemi të vetëdijshëm se ai numër është rrit, edhe ju tash kur do të filloni të hapni një klinikë, të merret me një veprimtari, çfarë do qoftë, do të ndesheni edhe me intervenim, edhe me thirrje, edhe se janë të prit njerëzit. Por sistemi shëndetësor çdo herë ka vlerësuar për prioritetet. Dhe prioritetet dhe u është përgjith në rend të parë, pastaj duke vazhduar me ata që janë të, që në gjendje edhe të presin. Tash më 2 vjetë, bëtë qëfar bëtë u munduat me këto kushtet, cilat punoni, funksiononi, keni hartuar një plan nëse eventualisht ende vazhdon kjo, mos dash zoti po ja që vazhdon, a mendoni se jenit përgaditur tani si institucione dhe thjeshtët, jemi të përgaditur qoftë si shtetë, qoftë si qytetarë përgjësi të reagojmë në, që ende nuk pidijet se diri kur po, dë zgjatë. Kemi varianta ndryshme, kemi parashikime ndryshme. Kush po thot pas janarit shkurtit, do shta ndryshon, po qatë të tjerë po thojnë, do shta edhe 2024, do duhet vëtë vaksinim, fillojmë dhe bindemi se duhet vaksinojmë. Sakë, thata, asë kush nuk e dinë, duhet presim të shofim. Në fillim paraqitja e pandemisë, i paralizoj edhe sistemet shëndetësore të shteteve cilat kanë vlejtë si shtete ishin të themi pasyrë ndoshta për shtete tjera. Si shembul ndoshta i kemi marë po, si shembul. Ajo ishte Italia, në rrën të parë Italia, Franca, Gjermania, ishin të paralizuar, për Suedinë më të flasim. Kurse për neve që ka të flasim. Mirë po, fatë mirësisht arritëm shpejt të rrimë këmbemi edhe arritëm të menagjojmë. Unë të të falimendoj haptas edhe faktikisht duke filluar nga drejtori i cili ishte ai i cili këmbgulit që në fillim të bëhen këto ristrukturime edhe në mënyrë të themi ndrimet e natës të funksionojnë. Po, laboratorit e juaja kanë punuar dhe më thonë deri pa ndërprej, pa ndërprej, besoni se kanë ndërprej. Kështë që është ajo të them në kërkesën edhe në menaxhimin e një menaxheri drejtori të tillë. Nësa mendim nuk në kalon asë njëherë, hapta se kisha falimdur ambasadën e shteteve të bashkuara, ambasadën e Zvicrës, pasta ishën dhe firma të vogla të cilët firma që keni nevojit i përmendi ju lutë, po, në regull, po, në atë ko, në regull, po, në atë ko, e gjetën të arsyshme, ndoshta ka qenë ndim jëdha që madhe, po gjetën mënyrën, për shumë, vinë të japin donacion, se edhe në firma shtetore, sa do kudo, vrena i ligji i prokurimeve publike, sa do kudo edhe pse në rastet të veçanta mund të... Merko. Po, merko. Nësa ato vjenë dhe të ofronë të qka ju duhet ju blej për arrujnë që dhe... Përmendet donacionet edhe falemdrimit me dinjohjet, po këtu mendoj definitivisht që nuk dolem ferë.
klinikat private, nuk doja përmendi emrat, nuk do lëm ferë që nuk pranuan pacientët të trajtohen me atë sa, do më thënë, do i kushton të një spitali dhe me financim të fondit, ose këtë nuk mund, unë spaku nuk mund tash të pranoj, se ka qenë, po, me gjithatë, mendimi juaj në këtë drejtim, a mendoni se në të ardhme nëse eventualisht do të kishit mundur të reagonit, ose pse jo dhe bëni thirje që ishte gjendja e tillë që nuk duhesh të qofi vetëm aspektin. Regull, pidim ato, po, ja që... Lejmë për vëpëntari shëndetësore e ministri, dhe aty mendoj se përfundon, komenti përfundojnë gjithatë, prandaj... Po si ide, do me thonë, ma mërmenja, keni mendimin e juaj në këtë drejtim, por regull. E kam të taruaj për veti, fajnë. Të tavani për veti, ok, regull. Jo, do të shpalë, aftër, do të them mendimin tim. Unë mendoj se gjdo institucion që është shëndetësor, duhet t'i përgjigjet dhe tyres. Kur është situata ashtu... E, jash zakonshme... Mund të edhe t'ek i ndorë nga fitimet e majme, edhe t'jen në shërbim qytetarve. Se edhe... Shumë qka u bë online, regull, vetëm thashë se po flasim sepse është një farloj retrospektive edhe ca pika po duhet t'i përmendin, po jo. Do t'hym në tema shumë ma të gjana se... Regull, hajta po t'bini revisionin me kshilat e juaj, me rekomandimet e juaj. A vazhdo në tjetë shëndecia në princip solidarizimit ose po ndryshon diqa, se ju keni pasur edhe lajme në suaza botërore se... Vakcinat arrin fillim të shtetet e zhvilluara, në gjithë të shtetet e pa zhvilluara, e kështu me radhë, kështu që kjo është një okean që do të na duhet një emision tjetër. A mbetet shëndetësia të funksionojë në princip solidarizimit, ose po bëhen konstilacione të reja, edhe në suaza botërore edhe të ne? Keni nga 2 minuta, nuk do ju pisë, do jela juve të shprejhni si për fund vitë atë që mësë shumë ti... ju flenë në zemër, qoftë ajo këshilë, qoftë pse jo ndo një idejnë, ndo një lëshim që e kemi bërë si shoqëri, si shtetë gjatë kësaj pandemi. Osa ndo një planë se keni ta publikoni pas viti 3? Planat janë ato, buxhetet u hartuan, mendoj se mirë jemi për momentin, dhe vazhdojmë me këtë tempo dhe isën, tani me u pajisëm edhe me aparate më të sofistikuara, pra mendimin e edhe vetanak edhe të këture disa donatorëve, edhe në mënyrë më të lehtësishme, edhe për të punësuarit, pra kuadrin të cilët edhe njeri faleminderoj, i shprejhëm bë njohje, mund në mënyrë më të lehtësime të përbalemi. Por, më të harrojmë edhe njerë që nga fillimi, deri në ditën e sotme, rekomandimet e organizatët botënore shëndetësore, asë njerë nuk janë të fshi. Pra, larja duarve, mbajtja e maskës, vakcinimi si njëra nga luftimet më të qëllimshme, mund të themi, më të orientuara drejt shaktarit, të nda ato ti keme gjithë në parasysh. Mos të lirohemi se deri tani praktika të flasë nëse asë një variant nuk në ka te kaluar, nuk du të Diri sa kishim pandemi, nuk kishim grip. Tani, si duke t'i hoqëm maskat nga pandemija, u vaksinuam, sa u liruam, kemi grip, apo i bje ashtu? Ashtu i bje, ashtu i bje. Vitin e kaluar, masat ishin mjaft restriktive për mbajtjen e maskave. E kërkonim gripin, gripin s'kishte, po? Ashtu, se mundis të nëmallin në munguan. Si vjetë jemi mjaft të lishëm në këtë drejtim, ndoj flitet, por ju vete shifni e një dëshmitar qoftë në tubime qoftë në të cilët duhet të janë ashkalojmë, ku s'flitet që duhet, me të vërtet duhet, jo vetëm të flitet në atë mënyrë sa për të themi e përmenda heka nga rendi ditës këtë që e thashë. Doktor? Mirë, pandemija, nëse në kam suar, diçka në kam suar, se me gjithat shëndeti njëriut dhe shëndeti publik është mbi gjithë qëka. Dhe apeli do t'ishte dy dimenzionisht, një të drejt qeverive, edhe qeverisë tonë, po edhe qeverive, gjitha qeverive, që të rrisin kapacitetet e tyre për mbrojtjen shëndetësore, qoftë ajo preventive, qoftë kurative, e kështu me radhë, kapacitetet dhe të investohet. Atë që e përmenda para prakisht aludova në fjalin se nuk është shëndetësia pa pagesë. Kjo popullat është mësuar me një sistem socializm, do shta edhe jemi mësuar vite, se kje kam një libres shëndetësore dhe shëndetësia kërkon mjete, qoftë të shtetit, qoftë investimeve nga jashtë, e kështu me ratë, do me thënë shtetit duhet të bëjnë strategjit e tyre sa ma heret për mbrojtje shëndetësore, kurse apeli i dytë është në nivel individual,
kjo persona, se cili person të vetëdijsohet se prioriteti ti është mbrojtja e ti shëndetësore. Edhe këtu tash, se cili do të pyetet, po si të mbro? Keni këshilla nga mjeku am, keni shumë fatje tash edhe në internet, por edhe këtu duhet me të bëhet selektim i mirë, se qka po lexojmë dhe cilat janë këshillat e vërteta, gjithmonë duke u këshilluar nga mjekësia që bazohet në fakte. Tash mund t'i përmendim edhe masat e përgjithshme, largimin nga duhampirja, mbi pesha, smundjet kronike, si shtypja e gjakut, smundja e sheqerit, aktiviteti fizik, shëndeti mental, e kështu me radhë. Do me thëmë për personat të rrisin kapacitetet individuale për mbrojtje, se pandemijin e kemi dhe do t'kemi dhe pandemi tjera. Duhet t'jemi të pregadit edhe si shtete edhe si individ. Të dëruar, nuk di sa arritëm qëllimin që e pata, do të flasim për atë se çfarë bëhet, çfarë nuk bëhet, lëshuat diçka, nuk lëshuat, si e komentuat, do me thënë, gjithë këtë vit që shkoj, po pse ju besaj që dy vite, apo jo, në muajnë mars bëhen më veç i lëmë dy vjet me pandemi, besoj se nuk harova diçka, edhe pse ka shumë tema, po kësaj radhe prapë them kaq, me shprej se do ju realizojnë gjitha planet, dhe do ju kemi në gjithë juve shëndet. Të respektojnë masat, doktori i përmendje dhe masat kam përmendje shumë shpesh. Mjekët zoti më s'na lash pa, mjekët gjdo ere kam thëmë dhe sërisht e the. Falënderit, përfesh. Pra shdo pjestar shëqëri se cili e ka vendin e vetë. Shumë këto fjallë të juja që i transmitoni, ne vetëm përmesjush mund të arin të spektatorët. Falënderit dhe juve, shëndet. Falënderit. Shëndet edhe gëzuar nëse nuk si. Besoj se java në ashme do jetë, do me thënë, në emisioni fundit për këtë vit, e di se jemi dakorduar që të kemi përfaqësues Shoqatës së Mjekëve Shqiptar, Odës së Mjekëve, dhe pastaj të shohim le të ngelet se kush tjetër do jetë prezent në provita. Edhe një herë faleminderit. Dhe gjithsesi shikuesve duhet ju falemdroj që edhe sonte ishin me ne, ndërkohë që shihemi ne të hënën e ardhshme. Deri atëherë, qëndroni me programin tonë.